Zoti Goreja, mirëdita dhe mirë se erdhët në studion tonë të lajmeve. Zgjedhjet vendore të 21 qershorit po afrojnë, situata po bëhet gjithnjë më e nxehtë nëse do ta quanim kështu, po afrojnë edhe data kur forcat politike duhet të shpallin patjetër kandidaturat për këto zgjedhje. Kampi majoritar e ka shpallur sot, e zyrtarizoi sot kandidaturën e vet, e cila do të jetë përsëri, do të përfaqësohet nga Van Gjush Dako. Ndërkohë, opozita me në krye Partinë Demokratike është akoma në procesin e përzgjedhjes, e shoshitjes, le të themi, të emrave të vet që ka për të dalë në fund me një kandidat për Bashkinë e Durrësit. Në këtë proces përzgjedhje ne kemi dëgjuar që janë organizuar edhe sondazhe, ndoshta për të pasë se cili nga kandidatët është më mirë kuotuar, pëlqehet më shumë nga publiku. Dhe por ajo që ne na mungon është një çik, si thua, transparenca ose detajet e këtyre sondazheve. Ju jeni dieni, duke qenë se jeni edhe ju pjesë e listës së propozimeve që kanë shkuar nga Partia Demokratike e Durrësit në Tiranë për t'u përzgjedhur. Jeni ju në dieni të detajeve, le të themi, të sondazheve, cili ka qenë qëllimi i tyre, përfundimet ndoshta? Tash fjala sondazhe është bërë fjalë e ditës edhe përmendet rëndom këto kohë të fundit. Unë mendoj që janë më shumë autosondazhe, sepse kështu edhe deklarohen, por që në esencë ose në themel do të thoya që nuk kanë asgjë të përbashkët me një sondazh serioz ose themelor, sepse e kam thënë edhe më parë, sondazhi ka parametrat e veta, ka ecurinë e vet, ka objektin e sondimit, ka aktorët që sondojnë, ka grupet e interesit që pyeten, ka një mori faktore që t'i japin seriozitetin, edhe në fund sondazhi ka një emër, filan grupim, me filan personazhe, në filan terren, bëri këtë lloj sondazhi dhe dha këto rezultate. Faktikisht është bëjë qika pozive kjo, unë kam bërë sondazhe dhe jam fitus. Tashi, sondazhi është mirë që bëhet, se çdo njeri kërkon ta ballafaqoj veten. Po nga herë, kemi edhe njerëz që kanë qejf të shikohen në pasqyra të deformuara që të tregojnë ndryshe nga vetja. Sondazhi vërtetën mendoj që bëhet me qytetarët dhe përderisa qytetarët janë të painformuar, unë personalisht si pjesëmarrës në këtë garë brenda Partisë Demokratike jam i painformuar, mendoj që sondazhet janë kthyer në qëllim në vetvete. Që unë nuk doja kur që kjo fushat fillonte duke deklaru sondajet që unë jam fitus. Kundra kujt je fitus? Je fitus i Karrigës? Apo je njeri që kërkon të marrësh përgjegjësin? Pra në dy gjëra krejt kundërta. Karrigja dhe përgjegjësia. Ke bërë sondajë me aftësitë tua se që e në gjëndje ti të bësh më mirë në këtë qytet, o po ti thunë fitoj se Dako është i keqë. Ndoshta sondazhi. Unë jam më pak i keq se Sadako. Këto sondazhe kanë krijuar të idenë që sondazhi e para punës për mendimin tim, vetëm që kanë qenë fiktive. Sepse un kam pasur raste që jam ballafaquar me qytetar direkt. Jo, që edhe në ekranin e që kanë gjuhë nëpër ekranin sondazhet dhe thënë, "Po si janë bërë këto sondazhe? Asta ka telefonuar njëri, asta ka kontaktuar." Drejt se këtë gjë kemi. Asta ka ofruar në një formular njëri. Dhe as ka ardhur njëri të na takojnë. Pra kjo është diçka që ve në pikë pyetje të madhe sondazhin. Por ajo që është më e rëndësishme është pritshmëria e qytetarëve. Pra, nëse ne shfaqemi si kandidat përpara qytetarëve, duhet shfaqemi si njerëz që marrin përsipër përgjegjësitë, marrin përsipër zgjidhjen e problemeve që ka ky qytet. Dhe jo që sulemi që të gjithë Karrigës kryetarit të bashkisë së cilit thot, unë e marr, se kësa ka një fjalë turp, ka një fjalë turp popullore që thot, piqen manat ndihmë. Piqen të hanë. Po pse piqen se i hajon? Ndoshta sondazhi po zëvendëson zgjedhjet, ai që fiton sondazh mund të fitojë edhe zgjedhjet, dhe është ideja që fitojmë ne. Sondazhi deformon zgjedhjet, sepse i çon njerëzit tek kur është i gabuar, natyrisht flas, i çon njerëzit tek kutia e votimit të papregatitur dhe të pa iluminuar, të pa ndriçuar në mendjen e tyre se për këtë duhet votojnë. Prandaj e rëndësishme duhet të ishte ballavaq secili që ka menduar të marrë këtë, duhet të ketë një program. Duhet ballafaqoj programet dhe e mira do të ishte siç ndodh në vendet perëndimore që ballafaqimi i programeve bën elektoratin që të orientohet nga individi që ka programin më të mirë dhe besueshmërinë më të lartë,
se secili nga ne që pretendojmë të bëhemi, kemi një lloj karriere politike. Karriera politike është e shoqëruar me realizime ose mos realizime, me vepra ose me ose negative. Pra, qytetari dhe gjithë fushata ka për qëllim sqarimin e qytetarëve. Se për këtë duhet votojnë dhe kush duhet jetë më i mirë. Pra ne ftesa ime edhe sot është ftesë e përsëritur. O njerëz, përpara se të kërkoni karrigen e kryetarit të bashkisë, tregojuni qytetarëve të Durrësit se çfarë dini ju të bëni dhe çfarë do të bëni për këtë qytet. Si i shikoni ju hallet e këtij qyteti dhe si i shikoni zgjidhjet? Po secili del nëpër ekran atje dhe thotë unë jam kështu, unë jam ashtu. Sepse po kthehet para fushata, po kthehet një komedi, po bëhet disi qesharake. Zoti Korea, në këtë studio ne kemi pasur të ftuar edhe personalitete të tjera të cilat janë kandidat potencial të Partisë Demokratike. I kemi pyetur rreth asaj që ata sjellin në këtë garë të brendshme brenda Partisë Demokratike për potencialin që ata kanë, por edhe për synimet e tyre nëse do të ishin ata kandidati i opozitës. Kemi patur zotin Shkëlqim Fortuzi, kemi patur zotin Redi Mshketa, jeni dhe ju këtu. Duhet ju bëj pak a shumë të njëjtën pyetje. Ju me çfarë vini në këtë garë? Keni ju një program? Unë vim me një program të qartë, do të thënë në karakteristikën tim ose në tipologjinë time, unë njihem si njëri që punoj me projekte. Pra duke filluar që kanë dinë aferës, ke Bashkia Durrësit, ke Posta Shqiptare, edhe në vazhdim, në të gjitha punët që kam bërë, kam qenë orientuar me projekte. Kjo më ka ndihmuar që unë gjëra të zgjidh shpejt, të jem i qartë për atë që bëj, të zgjidh në kohën e duhur dhe të gjej mundësitë financiare për ti, sepse në botë paratë gjenden. Në qoftë se je i besueshëm dhe ke projekte të qarta. Pra unë në këtë drejtim as që nuk e vej në dyshim fare projektin që kam unë për qytetin e Durrësit, por dëshiroj që ndoshta dikush tjetër mund të ketë projekte më të mira. Hajde të ulemi në një tavolinë. Bile unë ju ftoj, sugjeroj juve që të hapni një debat. Hajde një ju burra që doni të bëheni kryetar bashkie. Dini të tregojini qytetarëve se çfarë ka problemi, çfarë është problemi ka qyteti Durrës dhe si mund të zgjidhim. Sepse kështu do të jetë garë ndershme, garë përgjegjësish. Dhe jo garë lobingjesh, sepse më shumë kërkohen të marrësh verë, ashtu vezë nga lobingu për t'i ngrohur vetë, se sa t'i bësh vetë vezët. Po krijohet ideja që nështë në këtë fushat ku po hymë, duket sikur nuk do t'jetë programi apo alternativa që ofron një kandidat për kundrejt një kandidati tjetër thelbi kryesorë, se çështja kryesore mbi cilën njerëzit do të zgjedhin fund-fundit. Po duket sikur se cili nga kandidatët, ato çfarë kemi parë deri tani mundohen të hyjnë me tjera armë në lojë, përfshirë edhe sondazhet që po i nxjerrin kandidatët fitues pa hyrë fare ngarë. Unë mendoj që këtu secili pretendim ka të bëjë me formimin e kandidatit. Një kandidat mund ta mendoj kandidimin ose fitoren si garë parash, dikush tjetër si garë të fortësh, dikush tjetër si garë premtimesh dhe mashtrimesh. Por unë shpresoj që qytetarët e Durrësit me gjakftovësi, dhe për këte kam dhënë prova se Durrësi ndëshkon me votë. Këte e din shumë mirë që të gjithë, dhe politikanët dhe qytetarët. Mendoj që ai që do të vendosë do të jetë programi më i qartë, ai program që merr përsipër zgjidhjen e halleve të qytetarëve, zgjidhjen e perspektivës zhvillimit të këtij qyteti. Dhe jo këto pjesët tjera që shpesh herë na përmenden si tabulate zgjedhjesh, por që në fakt janë si thosh ndotja e zgjedhjeve. Për mendimin tim është ndotja e zgjedhjeve. Dhe unë jam i fiksuar pas mendimit që çdo kandidat duhet të ballafaqohet me qytetin, me nevojat e qytetit, me problemet e qytetit, me nevojat e qytetarëve dhe problemet e qytetarëve, të krijoj bindjen që ai merr në dorë përgjegjësitë dhe jo karrigen, në mënyrë që qytetarët ta votojnë dhe t'i japin atë që meriton. Unë mendoj që këto zgjedhje ka nevojë për një vëmendje të tillë. Pra, vëmendje nga programi, vëmendje nga nevojat e qytetit dhe të qytetarëve dhe një vëmendje akoma më të madhe se çdo të bëhet me këtë qytet nesër. Zoti Korea, juve jeni pjesë e strukturave të Partisë Demokratike dhe Partia Demokratike kanë nxjerrë një numër të si thua kandidatësh për të qenë kandidat. Ku në atë listë jeni edhe ju? Por nuk jeni vetmi,
janë dy deputetët e Durrësit, zoti Cara me zotin Bylikbashi, janë kandidaturat e tjera që ne i përmenëm pak më parë, siç është zoti Muka, zoti Mushketa, zoti Fortuzi, edhe një tjetër, ndjes nëse nuk i marrim të gjithë emrat sepse lista është e gjatë. Mm-hmm. Në një farë mënyrë kjo tregon që Partia Demokratike i ka potencialet. Shtojmë këtu edhe kandidaturat që janë ofruar nga forcat e tjera politike të opozitës. Kam parasysh këtu kandidaturën e ofruar të Agrëndukës nga Partia Republikane. Si i shihni këto kandidatura? Çfarë sjellin këto? Si në këndvështrimin tuaj? Unë mendoj që të gjithë këto kandidatura janë prurje e elitës qytetare dorsake, duke filluar që nga pedagogu Redi Mushketa, duke vazhduar ke Qimi, që ka punuar këtë tatimet, duke vazhduar ke Ardi, që është një inxhinier dhe biznesmen. Besoj që janë kandidatura të mundshme për të përballur me Dakun, pastaj betejë varet nga potencialet, se çdo të afrohet se çdo qenie ka masën e vet me të cilën do të afrohet, po për mua janë kandidatura të mundshme dhe këta janë një përgjigje mirë për atë lloj mediokriteti që u shpreh në fillim që Durrësi nuk ka kandidatura. Dhe po ti hyjim çik më thell, mund janë edhe me 10 kandidatura të tjera që i bëjnë nder Partisë Demokratike dhe qytetit të Durrësit. Pra kjo është një gjë shumë e mirë që qytetaria durrësake prezantohet me kandidatura dhe me llojshmëri. Të fillon nga qarqet akademike deri te ato menaxheriale. Po është ndërë për Partinë Demokratike, se ka shumë kandidatura, të tëra të sfikatura, në njërën apo në tjetërën fush, të tëra që kanë marë për sipër ose kanë kurajën qytetare, të kandidojnë dhe të garojnë për të fituar garën për menaxhimin e qytetit. Dhe kjo është gjë shumë e mirë. Pastaj, ajo që duhet të vendosi, duhet të jetë ballafaqimi i programeve, që unë ngul kam, që njerëzit duhet të debatojnë në programet e tyre. Si që bëhet në gjithë botën. Pse duhet debatojnë me sondajëm, atë që se kemi bërë? Sepse unë kam pas një rast, jo nga telefonatat, po kam pas rast e tjera që dhe një grup njerëzish që janë sonduar në X ndërmarje, kanë ardhë dhe kanë thënë të pak nagjë, pse nuk ishte emri këtit, pse nuk ishte emri këtit. Pra, sondajët të... Bani qikë përgulluar edhe të themi. Të porositur edhe të manipuluar vetëm se e fliqin garën. Nuk i japin garës atë destinacion për cilën bëhet. Zoti Gorea, në më shumë se një rast ju përmendët domosdoshmërinë e përballjes së alternativave dhe të programeve. Ndoshta në të ardhmen mbetemi të hapur, qoftë ju, qoftë edhe kandidaturat e tjera të jeni pjesë e tavolinave në këtë televizion ku shpalosen pikërisht programet. Pikërisht unë jam i gatshëm në këtë televizion me të gjithë kandidatët se do të kërkoj ndjesë për Agrëndukën sepse edhe ajo është një kandidat shumë i mirë për forcën politike që profesor. Ka, natyrisht, drejtëhiet e veta, por sigurisht është një vlerë e shtuar në këtë. Por, si do qoftë eksperienca e gjithë partive të mëdha, dhe respekti ndaj klimës dhe habitatit ku jeton dhe ushqesh, mendoj që duhet të nxjerrin pa kandidatët e Partisë Demokratike, sepse janë me të vërtet kandidatë me vlera. Kam përshtypjen që edhe raporti forcave duhet të respektuar deri. Unë e përshëndes domethënë deklaratën e Dukës që do të mbështesi kandidatët që do dalin nga Partia Demokratike, është një deklaratë që në qoftë se është e vërtet është një deklaratë qytetare, dhe unë mendoj që i vetmi defekti i gjithë kësaj historie është vetë shpallja dhe domethënë këmbgulja në atë çka është sondazh. Sondazhi lexohet nga sytë e qytetarëve. Sondazhi lexohet në kontaktin direkt me qytetarin. Sepse duket pasaj se kur kena shkuar me një fallxhore po shohim filxhorin. Jo, shpresojmë që këto zgjedhjet mos shkojnë deri tek filxhori. Le të shpresojmë dhe të luftojmë që të mos shkojnë. Zoti Gorea, patjetër që ky nuk do të jetë takimi jonë i fundit, aq më tepër që ditët po afrohen, fushata po vjen dhe si që dhe ju e përmendët më shumë se njëherë, thelbi, elementi kryesor i kësaj gare, duhet jenë programet, alternativat, për balë qytetit, për balë problemeve që ka qyteti. Në këtë mënyrë, do doja që t'ju kishim për sëri. Unë jam i hapur, ftesa ime mbetet, unë jam për debatin për qytetin e Durrësit, sepse është qytet që ka një emër shumë të madhë, dhe nuk duhet të paraqitet në korniza kaq të vogla. Ky emër i madh nuk ka nevojë për konture kaq të vogla.
duhet jetë I madhë dhe në dimensionet e diskutimit. Pra, I ftoj gjithë kandidatët, të gjithë ato që aspirojnë. Përfshirë dhe Zotin Duka? Pa tjetër dhe Zotin Duka, sepse është një vlerë shtuar, ai me eksperiencen dhe ligjëratët e veta që do të marrë, me projektet që ka, do t'i mbushi mendën akoma më tepër qytetarëve dursak, për ato që ai pretendon. Dhe njerëzit do dinë të orientohen dhe të zgjedhin jo atë që themun me vete monologun e sondazhit tim, por atë që ato perceptojnë realisht si pritshmëri për të ardhmen e dursit të sotëm dhe ati të nesër. Ndryshe pastaj do të kemi një vakum, fushate I cili do të mbushet me pasiguri dhe qytetarët nuk do të na vinë në zgjedhje. Pra, do të kemi një mungesë besimi e cila jo rallë herë ka shoqëruar qytetin e Durrësit. Pra, do të ndezur fushata elektorale, do të ngrit temperatura politike dhe teknike e kësaj fushate në mënyrë që qytetarët orientohen të drejt dhe të dinë të zgjedhin. Zotë Gërëja, ju falenderoj dhe ju mirëpresim. Edhe unë ju falenderojnë.